Çështja më e rëndësishme në gjithë historinë që zbardhi gjithë ngjarjen ndeshat të këmbgul pak aty te ajo eni është pikërisht makina. Unë e njoh zonën ku ka ndodhur vrasja. Banesa e familjes Smeta është një zonë shumë e thellë në Shëndlash, aty ishte pamundur që të kishte kamera sigurie, por ka qenë një kamera sigurie e një banese tjetër ngjitur që fillimisht ka kapur automjetin që ka dalë nga banesa, automjetin tip Citroen. Pasi automjeti tip Citroen ka dalë në aksin Shkozet Sektorinia, aty është një aks rrugor i cili është plot me biznes. Aty kemi karburant, aty ka dyqane, pasi më tej është një zonë turistike. Edhe kanë qenë pikrisht këto kamerat sigurisë ku është parë që në automjet ka qenë djalë Amarillo dhe aty policia është bindur që këtu kemi të bëjmë me një tentativë të fshehjes së krimit. Pastaj ka nisë marrën pyetje. Përgjithsisht policia Durrësit rasti konkret duhet ta pranojmë ka bërë një punë shumë të mirë, por është edhe fakti tjetër që krimet në familje, qoftë edhe për shkak të presionit publik, qoftë edhe për shkak të insistimit të institucioneve qendrore, janë pak më të lehta për të zbardhur pavarësisht gjithë dinamikës, pasi nëse do flasim për zbardhje krimesh, ne kemi me 10 atentate mafioze që nuk janë zbardhur ende. Por krimet në familje, i sekond, krimet familje janë një fenomen i shtuar, pasi vetëm vitet e fundit ne kemi 8 vrasje të ngjashme. Rasti i fundit është në 1 shtator të 2023-shit në Vlorë, kur një djalë i ri në sopën me gaz kishte vendosur një lëndë eksplozive që shpërtheu dhe humbi jetën babait tij Shaban Gluçaj. Fillimisht ngjarja u raportua si ngjarje aksidentale dhe më pas me hetimet u faktua që aty ishte vend lënda plasës dhe lënda plasës e ishte vend nga i biri pikërisht për shkak të dhunës sistematike që pretendonte se shtronte jati. Dhe do ndalemi se çfarë po ndodh me rasti konkret, roli i secilit nga fëmijët. Roli i secilit nga fëmijët pak më sipas dëshmive tani është ja vetëm gjë që ne nuk ndajmë dot është kush është personi që ka kryer vrasjen, nëse është vllai, apo nëse është motra, apo nëse është nona. Në të treja dëshmitë e tyre fëmijët, në të tre dëshmitë e tyre fëmijët e kanë përjashtuar nënën, por unë besoj që ajo aktualisht është sërish në hetim nga policia, pasi është një çështje në zhvillim. Ka akuzën për veprime që pengojnë. Por në dëshmitë e tyre ata kanë përjashtuar nënën, ndërkohë që kanë qenë kontradiktore në raport me personin i cili i kroi vrasjen. Pastaj të gjitha procedurat pas vrasjes për mbështjellin e trupit dhe për pastrimin e vendit edhe për lëvizjen e mobiljeve në katë të dytë i ka bërë vajza. Normalisht problemi më i rëndësishëm ka qenë zhvendosja e trupit. Edhe komshit në dëshmitë e tyre paraprake janë shprehur se as nuk kanë dëgjuar asgjë, as nuk kanë parë asgjë. Vrasja mendohet të ketë ndodhur rreth orës 14-16 pasdite, mos gaboj. Është një orar i zhurmshëm që normalisht të shtonat. Të dëgjuar dhe zhurma e pistoletës. Të shtonat edhe mund të ishin dëgjuar, por ndodh që edhe për shkak të angazhimeve që kanë njerëzit gjatë ditës dhe punëve tyre, nuk do të ishin dëgjuar sikur mund të ishin dëgjuar në një orar të mbrëmjes, në orën 9 ose 10. Por zhvendosja është bërë gjatë natës. Vrasja ka ndodhur pasdite, ndërkohë zhvendosja e trupit në vendin ku është varrosur është bërë gjatë natës. Ndërkohë largimi i automjetit është bërë në datën 11, pra që është bërë natën vrasjes, mëngjesin e ditës nesër, po. Dhe ka qenë pikrisht kjo zhvendosje e mjetit për ta çuar në sektorin ia, për të krijuar alibin që mund të jetë mbytur në det ose mund të jetë vetë mbytur në det, që ka çuar në zbardhën e gjithë ngjarje. Pastaj normalisht hetuesit e policisë Durrësit dhe efektivët e policisë Durrësit kanë mundur që zbërthejnë vajzën e cila është dorëzuar e para dhe më pas ka vijuar marrja në pyetje djemve dhe nga dëshmitë kontradiktore të djemve është kuptuar që kemi të bëjmë me një krim të mirëfillt brenda familjes, por që në momentin e parë që janë njohur me rrethanat e ngjarjes, dyshimi paraprak ka qenë pikrisht kjo, që kemi të bëjmë me një krim familje. I vetmi dyshim që kishte policia Durrësit dhe autoritetet ishte nëse bashkëpunëtorët janë djemt edhe nëna e vajzës apo janë bashkëpunëtorë që mund të jenë jashtë familjes, që mund të jenë të njohur të vajzës ose diçka tjetër.